Jam mundu me shmang këtë lloj bisede, po më qënë se më ka ardhë, e keni pru kufein të thona, po e shpreh. Tani vjen ky djali që rren 10 ditë pa la, që i rregullon flok me zhel, kështu. Ka i pal brek 10 ditë vesh. Shkon te shtëpia, i hedh rregullon flok prap me zhel, edhe pse është 10 ditë pa la, i hedh zhel mbi zhel. Zihet me babën e vet për me marrë 1 euro për me dalë me pikë te kafja lagjës, me shokun e vet. Mezi pret marrë ai shoku i vet me hap cigar, paketën e cigar, me i një cigare me pi. Ku shkon te lokali atje, lidhet me internetin e lokalit, se vetë s'ka në telefon, edhe vjen më komenton mu në foto, thot, "Hare si berberi je. Që ban si filozof, gjasë më berberi je." Tani, unë s'kam desh me fol për veten time, edhe as du me fol për veten time. Unë jam midis, vjen ai të shi, midis, ai atje me wifi-n e kafeterës fshatit, vjen e komenton mu, unë midis Zvicrë me biznes temin. Unë s'jam vetëm berber. Unë kam marrë shumë sene tjera dhe kam edhe gjëra tjera se s'du mi përmend online edhe s'ki nevojë as mi ditë. Se po që se vazhdoj unë e fol, ju do filloj tash shet pordh ky. Do të thonë, edhe s'është nevoja as mi shet pordh, se nuk du, unë nuk kam dalë këtu për mi shet pordh me njerëz, unë kam qejf me njerëz sa të punëm. Then, unë s'jam vetëm berber. Kur jam në Zvicër, rri te berberonja, kam berberonjën teme, me njerëz, komunikoj me njerëzit, kam njerëzit e mi që më rrethojnë këtu, e vinë, kaq. Tani ti të më ço hallin mu. Se unë herë së berbere, tani unë si kuptoj edhe të tjerë që komentoni qa profesioni ki, qa profesioni ki, dhe më thënë një që është hidraulik, ose një që është kamarier, ose një që është dhe më thënë më thojnë, ore ti a je berber apo qa je? Se gjasma, nëse unë jam berber nuk lejohet me ditë ma tepër, nuk lejohet me mësu për jetën. E kuptoni mentalitetin e njerëzve? Sa mentaliteti do? Unë s'jam vetëm berber. Po zëm shembull ai që është hidraulik. As lejohet ai me mësu për jetën? Do të thënë ngeli hidraulike do mendoj vetëm çfarë do mendoj, do mendoj vetëm për tubat. Ose ai për shembull që është pllakaxhi. Do të thënë këtu dallohet se si ju shpenzoni kohën e tuaj kot, e si si na e shpenzojmë kohën plot, duke mësuar gjëra. Kupton? Duke mësuar gjëra për jetën. Ju tash i bilbila gjasma në një farë mënyre me mul mu are si berberi, a je berber apo që je? Are ti ke, e zot na ruaj. Je shkon e lani brekt atje. Me Turina, i ke lani brekt i herë. E.